në Tiran, pra kjo po flasim vetëm për Tiran në këtu, shikoni se si janë të blokuara rrugët, gjithë rrugët e, e veri përëndimit, le themi, dalis veri përëndimore të, të Tiranës, gjithë shka pra nga sheshi Shqiponja, në drejtim të palatit me Shigjeta, rrugës Kavajs, pra nga sheshi Shqiponja në drejtim të Rinasit dhe në drejtim të Kamzës, ka kudo linjat kuqe, ndërko vjojnë të jenë të gjitha pikat, gjashta pikat vjojnë të jenë të blokuara në, në Shqipëri. Kjo është pra, Zodhi Paloka, uh, tha uh, bled që mund Kjo është një, një gjë, do të ketë ket të tjera, mund të kalëm në porte, në aeroporte, është një gjë që gjë që është thënë kjo që mund të zjasin edhe, edhe më shumë, uh, do gjenë me sa duket në njërat të tjera. Për gjithë shka është apo jo në kuadrin e një përbalje që ka vendosur të ketë më opozita dhe gjithmonë më shpesh thirjet i drejtojnë edhe atyre që janë jashtë opozitës, pra të gjithë hmm. qëvetarëve të vendit. 2005 është është një gurë kilometrik shumë në cishëm jo për opozitën, por për, për demokracinë. Sfida është bërë serioze nga ajo që ka deklaruar e, rivali opozitës, kërë ministri aktualë. A i kërkon një, një, një shumit parlamentare e cila nuk është një shumic vetëm për të miratuar ca ligje, pa i kërkoj një shumic, ose më tonë një shumic, e cila uh, mund ndryshoj dhe kushtetutën. Dhe praktikisht këtu nuk kemë, nuk kamë nevojë nevoj për opozit. E vetë mi përmëtim që Zotë Hirama kam bajtur gjatë gjithë këtyre kove, që prej ditës kur ka vënë këmë në pushtesit, dhe mos nga 2013 e këtej, ka qenë aji për rezultatet elektorale të cilat në thelb, në, në, në realiteti kanë dhe në drejta ti, por në të vërtet, kanë goditur sa herë janë realizuar demokracinë. Shifë këtu 2017, së po nuk po filloj që 2015, sepse dhe atje ka pasur probleme të jetë serioze, uhum. shiko 2017, shiko përgjimet që dole me pas me dosje në Dibërës, me dosje një të dhe me dosje në dursit të të famshmen 3 3 aty. Shikoni, <laughs> <shu> ndodhi, <laughs> me si me dhe me vullnetim për të zhvilluar zidët për opozitën në vitin 2019. Pamërsi se shumë për njerëzve, pra shumë për analizëve, ja fajsojnë, si me dhe në gabimin opozitës, por edhe momentin kër një opozit të nëtonë të vetë vritët, si me dhe aty vullnetim a zhëranësës për të shpëtuar e, demokracinë, do tjetë aty, sepse e njëta gjë paka shumë u kërësënua nga Zotirama në 2007, atëherë ku për një qertifikat, të parlemoj bojkotin e zjedhe, vedhu atëherë u shtunë zjedhe dhe gjeshtë muajt të tjerë, vetëm e tjer, vetë vetëm që do të jama kishte, të kishte se me thonë garancinë e certifikatës ti dhe imaginoni se ku, kam, ku ka shkuar thonë, pritëshmëria për demokracinë, që ose dikur vetëm e shqetsim i zodit rama, nuk ishte përfëshire bandave në zjedhe, për ishte elementet e sigurisë të një mjetë identifikimi, kë gjësot të amendosh, dhe më është, është një luks, i tepruar për atë që ishte dikur pretendimi për zje dhe ajo çfarë ndodh sot me angazhimin e e e bandave, angazhimin e, e parave të të administratës, e gjithë administratës dhe tashmë ta thash edhe njëherë për mua elementi i shtesë i ri dhe më i rrezikshëm që ka pasur ndonjëherë deri më sot është i instrumentalizimi i drejtësisë, i drejtësisë për qëllime personale. Kjo nuk ka ndodhur ndonjëherë kjo nuk është nuk nuk është nuk është çuar kurrë në përmend që mund të ndodhe. Gjithmonë drejtësia ka qenë aty, por gjithmonë operacionet e të drejtësisë, funksionale apo afunksionale, kur dhe kur po e them edhe një herë, nuk kanë synuar se të të, të, të ndikonin në zgjedhje. Kjo që mund ndodh kësaj herë është, si më thon, shumë e rrezikshme. Dhe praktikisht me mënyrën se si po veprohet, me liderët e opozitës, një në Burg, tjetri në arrest shtypak, praktikisht në Burg me një tjetër në gjykim në pritet një vendimi, me një eksponent të lartë të opozitës, të zëshëm si ishte zoti Celiani, i cili dhe ai përfundoi në burg për denoncim, për denoncim. Mm -hmm. Dhe ku shohim se si për shembull për Ilir Metën, dosjet mlidhen më një herë bëhen buqet që ta kapim dhe ta shtrëngojmë dhe ta mbajmë sa më gjatë në burg, një tjetër lider të opozitës, shohin si për një aferë skandalozë si që është incineratori, që është i të janë coptuar në djetra, në djetra dosi me djetra prokuror të cilët në thelë fare, godasi vëndë në disa uh, element të dobo dhe të poshtëm të, dhe të pambrojtë po doni të administratës, ndërkoj që ata që kanë firmosur dhe kanë dalë publikisht duke i vënë në gjokësin garancisë se Shqipëria do t'i trajtonë dhe njëherë mirë në beti dhe sot incineratorit skemi, nuk u hy gjem në këmbë. Dhe kjo pasaj kjo është një parlemim shumë i rezikshëm. Kjo protest e sotmja nuk është vetëm për mazhurancës si që shohëm. Kjo është një alarmi fort, ose kjo është një gatitje e një, nësi më thënë, e një të plagosur i cili nuk kërkon të vdes, për kundra zi. Praktikisht sot nuk është i plagosur, nuk është opozita, i plagosur është demokracia, e cila nëse në rast se a ndodh edhe skenari që ka parlemim Në, në, në 2005-ën është pa diskutim vrasit për dhe unë nuk e di se qëfar mund të ketë më pas këtaj. Për ndaj me drejt në, e, e, si më zodi paloka, por edhe aktor tjerë të opozitës flasin, që kjo nuk duhet jetë vetëm një sfid e opozitës. Pra, demokracia nuk i garanton pushtetin e opozitës. Demokracia, për zëmohet, ti garantoj të drejtët të gjithëve, pra hësa është mundur në një sistem demokratik. Dhe kjo, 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 duhet ishtë, kjo duhet ishtë një alarm, jo vetëm një opozitës, sot për shumë. Mëndoj që kjo duhet ishtë alarm dhe i forcëve të opozitare shumë për nesh mund kemi pëlqime tona për se cilin mm -hmm. për e tyre. Pa, së një për e këture forcëve politike, për se për, për gjithse kush si në mundohet kap nga një kaos dhe vetën, kush pensionistët, që një së është e pa drejtë, mm -hmm. por nuk është vetëm ajo. Që të shkosh ti të ndimosh pensionistët, ti do të garantosh i herë regula loje, a? që të fitosh votën sepse ti mund të kesh vota shumë më shumë se sa që të mërojnë dhe sa që të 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 nëzirë në sistemi, por ti nuk i ledzon do dhe, dhe nuk e materializon do atë mekanizmin. Se është e kod të luash me këtë edhen që nëse vala populore zëmërimit është ta që madhe, s'ka kod zjedhor që e parendalon. Jo, ka ndodhur kjo. Në 2021 në ka ndodhur pikër ishtë kjo. Po t'i marësh në votat në, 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 shumë, në shumë qytete, dhe deformimi që është bërë, gati me dhej në 10 vota ka shkuar që është e për një mandat, e po të shikosh se si e ka përdoru sistemi, edhe er, mazhoranca këte interpretimi e sistemi duke materializuar votën edhe kutit e votimit dhe personit, gjitha-gjitha, e deformoj sistemi dhe bëri që ta mbaj ta marri dhe mandatin e tret, si që si, si kishtë e rrahur gjokësin që do të ndodhe. Për ndaj, unë për kjo gjë, kjo, kjo përqarja, Generalish, më një gjanë realisht atë që ne kemi diskutuar që në në, në parim të vitit 2021, në zhja 2021-shit, ku rëziku i madhë ishtë i coptimit të opozitës dhe shkuarës drejt një skenari që në kemi të avërt dhe që është aji i Serbis. Edhe atje janë shtetë forca opozitare. Po, po tjetër, po. Kë, plus, po, minus. që është jashtë që këtë plus, minus, prekja e demokracisë duhet që të sojë gjithë qytetarë. Po, ne nuk mund të kemi valjë populore sa herë duham